Nesër ti ke me vazhdu me shpënda bukurin. Shkon polici, që se i pa fashin me të t'lirojnë. Kjo ta është keni me shqit babën? Në emisionin e sotëm do të fokusohemi në projektin e ri filmik të Andamjon Murataj, Man of the House. Është roli em, roli Selmës është shoqja e ngushtë e rolit kryesor, domethënë Drita Kaba Karaga, e cila lum Burneshën Franin. Është një famën, kjo tema e burneshave tashmë veç është e njoftën. Janë rastet në Shqipëni femna që për arsye të ndryshme, kryesisht kur familjet nuk kanë pas meshkuj. Po ka dhe arsye tjera që janë në vesh dhe du më thoni kanë shpallë vetëm për nesha. Dhe ka falenderimin tim personal për të që bë pjesë e këti projekti dhe arriti të menagjoj duke si e këtë kastën e shkëllqyër të aktorëve nga Kosova. Falenderit shumë, Andamjan. I vjeshtë, erdhe ti e dashë, vetë bada e beshë, e me shymë qeshë.